إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Ema ba'd, vazhdojmë në shpjegimin e këtij libri madhështor që quhet Adabul Meshi ila Salah, dhe më thënë etika e shkuarjes për në xhami. Kemi mri të një pjesë e vogël për veprat ose gjërat që urrehen në namaz ose diçka që nuk duhet të bëhet namaz. Ka thon autori rahimahullah waftirashu dhira'aihi fi sujud, do të thon një prej atyre gjërave që janë të urryera me kru në haram në namaz. Ka përmend edhe shtrirjen e krave ose lëshimin e brylit në tokë, do të thon është qëllimi për në sejdë, pra kur jeni në sejdë mi me prek me bryla tokën. Në këtë çështje ka pajtim mes dietarëve se, do të thënë këtë meselë, ky veprim, pra prekja e tokës me bryla, ka pajtim mes dietarëve se është ndaluar. Do të thënë ka ndalesë për të. Në kërkus nuk thotë se është lejuar. Mirë po ka ihtilaf mes dietarëve çfarë ndalesë është kjo. A është për mekru apo është për haram? Shumica e dietarëve mendojnë se është mekru. Të thotë ai që është duke u falë kur bie në sejdë e ka mekru me bryla ta preke tokën. Sepse pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e kemi përmendur në derset e mëhershme kur ka bërë sejdë si i ka marrë durt, i ka vendosur në tokë, brylat i ka ngritë dhe i ka larguar prej trupit. Mirë po, një pjesë e djetarve thonë se kjo vepër është haram në namaz, jo vetëm me kru. Edhe argumentojnë me një argument të fuqishëm. Hadith që transmiton Enes ibn Malik, radiallahu anhu, nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë, i'tadilu fi sujud, wala yabsud ahadukum dhira'aihi inbisat al-kalb. Do të thon drejtohuni në sejdë, pra bëni sejdën mirë, të vendosur mirë. Edhe mos ti shtrije askush krahët, para krahët, dhira' i thon pjesës pitë e brylit deri te gishtat. Pra mos ti shtrije askush prej jush krahët siç i shtrin qeni. Ky hadith është muttafaqun alayhi. Do thot e transmetojnë Buhariu dhe Muslimi. Ata shka thojnë se kjo prekja tokës me bryla është haram, e kanë këtë argument që është shumë i fuqishëm. Dëmë thënë, në aspekt të vërtetësis është në shkallën matë nalë të hadithit sahih, që e transmetojnë Buhariu dhe Muslimi. Edhe në aspekt të argumentimit, teksti i hadithit është gjithashtu shumë i ashpër, pra ka urdhru për nga meri sallallahu alaihi wasallam, drejtohuni në sejdë. Pastaj ka ndalu, thot, mos i shtrini krahët në tokë, kjo është ndalesë. Edhe ndalesa në esencë është për haram, përveç nëse ka dhe një argument që e nxjerr ndalesën prej kuptimit haramit. Por përveç kësaj ndalese ka edhe një përforcim, çka është krahasimi, dhe thotë mos i shtrini sikur qeni, kurse në argumentet tjera të shëriatit është e njohur se ne e kemi të ndaluar përngjasimin me kafsh, dhe thotë përgjësi me përngjasu diska kafshve në vepra ose në fizionomi, Allah në rujt, është haram. A sidomos nëse du thët edhe këtu në këtë hadith nuk ka thonë mos i shtrin i kratë sigur kafshët, se shumica kafshëve ulen në atë mënyrë, më thënë i shtrin këto
para krahit në tokë. Por nuk i ka krahasu me kafsh në përgjithësi, por ka thonë sikur qeni, dhe në thotë si kafsha ma e keqe. Edhe kjo e vërteton edhe ma shumë se shtrirja e këtil e krahve në sejtë është haram. Po ashtu në hadith që transmeton Lbera ibn Azib radhiyallahu anhu, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Idha sajadta fadh' kaffayka warfa' mirfaqayka." Do të thonë kur të bish në sejdë, vendosin tok duart ose suplakat, shputa, si i thuhet, edhe ngrihi brylat. Do thotë edhe kjo është gjithashtu urdhër për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që do me thanë se ngritja e bryllave prej toke është obligim, edhe e kundërta lëshimi i bryllave në toke është haram. Ka raste ku ndetja e këtil në sejde të disa njerës është shumë e vështirë, të më thënë disa kanë smundje të shpinës ose të muskujve e kështu me radhë, pa marë parasysh, nuk mundet me nejtë në atë mënyrë, nëse i largon kratë prej trupit, nuk mundet me nejtë në sejde, atëherë ka mundësi me i vendosë brylat në mbi gjunjë, mbi gjunjët e vetë, e jo në tokë, se në tokë, dhe më thëmë, është endaluar. Kjo është përmendë edhe në hadith, mirë për hadithi është i dobet, se thotë, transmetohen nga Ebu Hurejra, radhiyallahu anhu, se ka thënë që sahabët janë anku të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për vështirësinë e sejdës, nëse i hapin krahët, edhe thuhet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë mbështetuni në gjunj. Mirpo ky është hadith i dobët. Dietarët kanë ihtilaf për senedin, se është transmetuar i ngjitur, me senet ngjitur deri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe është transmetuar me senet që quhet mursel, do të thotë që e transmeton sahabiu direkt prej transmeton tabiini direkt prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë këtë hadith i thuhet mursel. Pra në dy mënyra është transmetuar, më saktë senedi më i vërtet është ky mursel. Kurse ai që është i ngjitur me usul, është i dobët. I saktës se më e vërtetës se transmetimi është mursel, kurse hadithi mursel në vetvete është daif, gjithashtu. Të thëtë, kata këthesh, hadithi është i dobët. E ka po daif Shekhu Lelbani, e ka po sahi Shekh Ahmed Shakir, edhe gjithashtu Shekh Mukbili, Rahimahumullah, gjemian, ka thonë nëse shikon senedin e këti hadithi, e kupton se është i pranueshëm për argumentim. Mirë po, Imam Bukhari, rahimahullah, gjithashtu, ka thonë se vërteta është se hadithi është mursel. Kjo është më sakt. Ka thonë Bukhari. Po, pasi, si që thamë, hadithi mursel në vetvete është i dobet. Dhe më thonë, senedi sahi është se hadithi është mursel. Që do më thonë se ka argument se hadithi është i dobët. Kjo nëse mujta me sqeru në aspekt të shkencës e hadithit. Si do qoftë, do më thonë hadithi është i dobët. Kjo fjalë se mbështetuni në gjunjë, ose mbi gjunjë, mirë po si dispozit e sakt është, pra nëse njeri nuk mundet me nejtë në atë mënyrë, atëherë është ma mirë ti vërë këto bryllat në bijunj e jo në tokë, të më thonë në tokë nuk lejohet. Tjetër qështje që është me kru në namaz, e ka përmenë autori rahimahullah, wala yadkhulu fiha wa huwa haqin au haqib, të më thonë nuk hinë në namaz duke qenë në njënën për këtyre dy gjendjeve, haqin ose haqib. Shka dhe me thonë haqin, aj i cili ka nevoj për, dhe me thonë e ka nevojën e vogël, për të akry nevojën e vogël, kurse haqib nevojën e madhe.
Do më thënë gjumhuri djetarve, pra shumica djetarve thojnë, se është me kru njeriu të hien namaz kur ka nevoj për kryer, do më thënë nevoj fiziologike, për ta kry nevojnë fiziologike. Kjo për në dy aspekte, në aspektin e parë, shkaku i ndalesës, në këtë rast, është se njeriu dëmtohet, nëse ka nevoj, do më thënë nëse e shtërngon nevoja, ose e shtërngon urina, ose jashtëqitja, edhe e ma atë e shtërngon, do thëtë dhe dëmtohet fizikisht, prandaj nuk ban me hinë atë gjendje në namaz. Edhe kanë thonë gjithashtu djetarë shkaku tjetër, ose aspekti tjetër i ndalesës këtu, është se njeriu nëse është në këtë gjendje, atëherë nuk e ka mendje në namaz. Do më thënë është i angazum me nevojat e veta trupore, edhe këshirë sa ma shpet të kryet namazi. Do thëtë nuk e ka mendje të namazi, po këshirë sa ma shpet lirohet për namazit e jo të pushoje në namaz. Prandaj, nuk prandaj është me kru. Edhe Aisha radhiyallahu anha ka thonë, pra ka thonë se e kanë dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë la salate bi hadrat at-ta'am, do të thonë nuk ka namaz kur është prezant ushqimi, wala wa huwa yudafi'uhu al-akhdathan, gjithashtu edhe kur e shtyn dy të fliqurat, do të thonë nevoja vogël ose e madhe kur e shtyn njërin, gjithashtu nuk ka namaz atëherë. Atëherë kjo situatë mundet mi pas dy gjendje. Thotë ka mundësi që njeriu me shty nevoja, mirë pa jo shtyrje e vogël. Do thotë ka pra intensitet i nevojës, si më thonë është i vogël. Pa marë parësisht a bëhet fjalë për nevojën e vogël ose të madhe. Pra shtyrja ose shtytja është e vogël. Atëherë është me kru me hinë namaz. Më thënë ma parsore është me kry nevojën, me mor avdes, edhe me hinë namaz aty ku e mërinë. Sa të mërije prej namazit, po edhe në qofë se nuk mërinë, kur gjonë se për ndryshe kanë thonë edhe në qofë se shkakton kryerja nevojës, dalje në kohës namazit, prapë ma parsore është me kry nevojën. Më thënë edhe nëse vanohësh, edhe pastaj del mer avdes edhe ka kalu koha e namazit, më thënë ka hinë namazit tjetër, i bashkon, ajo është më parsore se sa me hinë namaz duke pas nevoj. Kjo është në rast, dhe më thënë është me kru, në rast këtil, kur shtytja është e vogël, a nëse është shtytja e madhe ose e fuqishme, atëherë është haram me hinë namaz në atë gjendje, sepse në atë gjendje, dhe më thënë njeri, edhe dëmtohet, pa dyshim, mirë po edhe nuk e ka menen namaz, asë zemrën, asë kur gjo, dhe më thënë, nuk e ka të lidhur me namazin. Pashtu, ajo që është me kru, që i ka përmend autori, rahimallah, pra për shifni, për përmendim këto pika, që i ka përmend autori, rahimallah, si gjera që janë me kru namaz, për disa për tyre, i përmendam se ma e saktës që është haram, për shonë si që është vendosja e bryllave në tokë, edhe në rast e nevoja është shtytja, dhe më thënë, për nevoja shumë e madhe. Atëherë është haram me hinë në atë gjendje në namaz. Edhe tjetëra çështje që e ka përmend, au bi hadratit ta'am. Më thonë ose në prezencë të ushqimit. Çka do thotë kjo? Do thotë se, pra si që mendojnë gjumhuri djetarve, shumica djetarve, se është me kru për njeriun të hynë në namaz kur vjen ushqimi të cilin, për të cilin a i ka nevoj ose ka dëshirë. Dhe më thënë, nëse vjen ushqimi për cilin njeriu ka dëshirë që ta haje, edhe është i gatshëm për me angre kështu me radhë, është me kru të hyje në namaz. Edhe argument për këta është hadithi që e transmiton Aisha radhiyallahu anha, se për nga meri sallallahu anha nësëm ka thonë, la salate bi hadratit ta'am, dhe më thënë, nuk ka namaz kur është i pranishëm ushqimi, wala wa huwa yudafi'uhu al-akhtathan, edhe asë kur e shtyn dy të fliqurat. Pasnu nga Anas ibn Malik radhiyallahu anhu transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë idha qurriba al-asha'u
وحضرت الصلاة فابدأوا به قبل أن تصلوا. Dhe më thënë, nëse afrohet ose silët darka, edhe afrohet namazi, atëherë njëherë hani darkën, pastaj faleni namazin. Edhe kjo është hadith muttefekun alejhi. Kjo vërteton se në qofë se një njeri u t'i silët ushqimi, edhe në qofë se i hup namazi, dhe më thënë në fillim duhet me hongër ushqimin. Pra edhe nëse nuk e mrinë namazin me gjemat. Prandaj dietarët e kanë përmend prej shkaqeve kur është e lejuar mos më prezantu në gjemat është nëse ka ardhur ushqimi. Mirë, po kjo është e kufizuar me disa kufizime, me disa kushte. E para është mos jetë qëllimisht i sjell ushqimi. Do të thonë jo me marr ushqimin kur vjen koha namazit për mos më shkon xhami. Do thotë ajo kuptohet se është lloj hiles, çka nuk lejohet në shariatë, nuk bëhet në atë mënyrë. Do thotë atëherë nuk lejohet mos më shku në xhami në rast të këtij, nëse e sjell me qëllim ushqimin. Kufizimi i dytë që e ka përmend këtu shehu është që të ketë nevojë për atë ushqim. Do të thonë të jetë i uritur, edhe ka prit. Mirë, po në çat moment është bë dreka ose darka, atëherë duhet me hangër, nëse ka nevoj për ata, nëse është njëri u ingim, ingopur, dhe thot, edhe pse ka ardhë ushqimi, pa e s'ka nevoj për atë, mune taj me shkun gjami tjertë me hangër, dhe thot, për ti. Edhe, po ashtu, është që tjetë ushqim, të cilin, si me thane, ka qef, edhe i rimenja aty, dhe thot, në që se shkun gjami, i rimenja të ushqimi, nëse është prej ati loj, atëherë duhet njëherë me kry ushqimin, pastaj namazi. Pra edhe këtu, si që kuptum, edhe në qofë se hik namazi me gjemat, të tatë prezenca e ushqimit është arsye. Tjetër qështje që është me kry namaz, ka thonë autori rahimahullah, wa yukrahu mesul hasa. Mesul hasa. Dhe më thënë, gjithashtu është me kru, mi prek ato gurzit në gjami, guralecat. Kjo, kuptohet, në kone për nga mejrit sallallahu alaihi wasallam, nuk kanë qenë gjami të shtruara me tepika ose me qilima, por kanë qenë shtruara me dhe, me rërë, me guraleca, e kështu me radhë. Edhe njeriu t'i shkon dora me lujt, me prek dhe një gurë, e kështu me radhë, kjo është është me kru, ka thonë autori rahimahullah këtu. Edhe në bazë kësaj, se përket ka argumente, gjithashtu dietarët kanë thonë edhe çdo gjë tjetër që është kotësi, diçka, do të thënë lëvizje e kotë, po ashtu është e merr të njëjtin gjykim. Mirë, po nëse njeriu ka nevojë me prek gurzit, për shembull, nëse do me ranë sejtë me një vend ku ka dhe një gurë që mundet me dëmtu, atëherë lejot me hek, mirë po kjo vetëm njëherë. Do thotë me prek vetëm njëherë edhe me larguat, e jo ma shumë. Mirë po, edhe në kitë rast, një grupi djetarëve thonë se ma mirë është që mos me prek gurin, asnat rast. Në që fëse i e turan sejsh dhe më thonë ka një gurë aty, është ma e mira mos me largu, sepse se cili gurë ka qef që me bo sejsh dhe mbi të. Edhe kjo gjithashtu është vërtetuar. Kjo është transmitu nga Muaqib radhiallahu anhu, se një njeri, ose dhe më thënë për një njeri, s'ka e ka rafsu tokën, kur ka ra në sejde, e ka rafsu, dhe më thënë, aty vendin për në sejde, i ka thënë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, in kun të failen fe wahida. Dhe më thënë, në qofë se e bën, atëherë vetëm njëherë. Nëse e rafson tokën, atëherë vetëm njëherë, jo nëse cilë në sejde, ose me lëvizë shumë namaz për atë qështje. E dhe më thënë, vërejni këtu shprehin e për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ka thënë, nëse e bën, që dhe më thënë, se ma mirë mos me bën, ma mirë mos me rafsu,
me lanë ashtu si ashtë, mirë pa në qofë se rrafshon atëherë një herë, jo ma shumë. Po ashtu transmitohet nga Ebu Dherri radhiallahu anhu, në hadith që transmitohet imam Nesaiu, se për nga meri sallallahu anhu sallam ka thamë, idha kame ahadukum fis salati, fela jem sahil hasa, fe inë rrahmetet u wajihuhu. Dhe më thonë, kur njeri u drejtohet namaz, atëherë mos ti rrafshoje guralecat, ose mos ti preke guralecat, sepse përballë ka mëshirën. Dhe më thonë, mos të meret me dhejune me guralecat. Madje, Nevaviu rahimehullah ka thanë se është i gjma se prekja gurzive, dhe më thonë, në namaz, është me kru. Mirë po disa djetarë kanë thonë, ky pretendim për i gjma nuk është i sakt. Pse nuk është i sakt? Se disa në një aspekt, për shembull Imam Maliku, rahimehullah, ka thonë se nuk ka pengesë me rafshu tokën ose mi prek gurzit namaz, nuk ka ndë një ndalesë. Dhe më thonë, Imam Maliku ka thonë se nuk është as me kru. Kurse nga nga tjetër, djetartë e dhahirive kanë thonë se është haram, kështu që nuk mundet me thonë se ka i gjma që është me kru. Por shumica e djetarve, ose thuhet gjumhuri, kanë mendimin se është me kru prekja e gurzive në namaz. Po ashtu, tjetër qështje, ka thanë autori Rahimahullah, u e të shbiku e sabi'i, u e të shbiku e sabi'i, e sabi'i hi. Pra, gërshetimi i gishtave, dhe më thanë, gërshetimi i gishtave në namaz, është prej qështjeve që janë me kru. Kanë thanë djetartë se urtësia e kësaj, dhe thë ka i khtilaf për urtësin. Disa prej djetarve kanë thonë se është gërshetimi i gishtave është prej shejtanit. Disa kanë thonë se kjo e sjell gjumin. Se është disi sikur rahatim edhe pushim, dhe më thonë, prej aktivitetit edhe tërheq ka gjumi. E kjo që është në kundrështim me namazin, dhe më thonë, kur jenë namaz, duhet me qenë vigilent edhe i përqendrum në namaz. Transmetohet se thëtë se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thanë idha tawadda ahadukum fa ahsana wudu'ahu thumma kharaja 'amidan ila al-masjid. Pra kur dikush merr avdes edhe plotson avdesin, pastaj niset duke synu xhamin, do të thënë për të shkuar në xhami për të fal. Fala yusabbikan bayna yadayhi fa innahu fi salah. Do të thënë mos ti gërshetoje gishtat e duarve, sepse ai është në namaz. Që do të thënë se prej kohës kur merr avdes derisa shkon në xhami edhe derisa e kryen namazin, je sikur në shpërblim, do të thënë je sikur në pozitën e namazit. Prandaj, nuk bën mi gërshetu gishtat, pra kjo jashtë namazit, që të më thonë se namaz edhe ma parsore. Këtë hadithë të transmitojnë Ebu Davudi dhe Tirmidhiu. Mirë po, pse nuk i thuhet kësaj haram, kur ka kështu ndales, më thonë sigur në këtë tekst, sepse është transmitu që pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem është pa duke i gërshetu gishtat në xhami. Ka transmitu Ebu Hurejra radhiallahu anhu, thot se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem e ka kry njërin prej namazeve të mbrëmjes, të më thanë i qindin apo akshamin apo jacin, dhe thot Muhammed ibn Sirin, një prej transmituesve si nxirit, thot Ebu Hurejra e përmendi, mirë po unë e kam harru, dhe thot se cili ishte ai namaz. Thot se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem i ka falë dy rekate, pastaj ka shku, është mbështet në një prej shtyllave të xhamis, edhe i ka gërshetu gishtat, pra shkurtimisht, edhe pastaj e kanë përkujtu ma vonë, se nuk i ka kry namazin, po i ka falë vetëm dy rekate e kështu me radhë. Qëllimi është se i ka gërshetu gishtat pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, edhe kjo do të thotë që nuk është haram gërshetimi gishtave në namaz, po është me kru. Kështu kanë thënë disa dietarë se
kur ka ndales në fjale dhe ka vepër për nga merit sallallahu alaihi wasallam, atëherë e heq prej haramit dhe ban me kru. Mirë po kjo nuk do me thanë se për nga merit sallallahu alaihi wasallam ka ban me kru. A do thotë kur thuet se këtë vepër e ka ban për nga merit sallallahu alaihi wasallam, prandaj është me kru, e jo haram. A do me thanë se për nga merit sallallahu alaihi wasallam ka ban me kru? Si me ndoni? Kuptohet njerëzit e mirë, besim, ata bamirësit, thotë nuk i bajnë as me kruhet. E kuptohet ma parsore, ose për nga meri sallallahu alaihi wasallam, nuk ka bajnë me kruhe. Mirë po, për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka qenë i obligum, na imsoje neve fejnë. Edhe prandaj, me vepër, me ka shpjegu disa raste se ajo vepër nuk është haram. Prandaj, kure ka bo për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ajo është e lëvduar edhe e kërkuar. Të më thënë se duhet për mësim, e jo se është me kru për ta. Për ta nuk ka qenë me kru, mirë po kjo veprim mësonë se për umetin e ti është me kru, ajo vepër. Kjo, besoj, është e qartë. Të më thënë, mësi, mësë thunit dhe njerë se për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka bo vepra me kru, që janë. Dhe, kër i ka bo për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ajo është e pëlqyer për ta. Për ta mësu umetin. Kurse veprimi i tij tregon, duke u bashku me ndalesën në fjalë, tregon se ndalesë nuk është për haram, po është për mekru. Nga ana tjetër, disa dietar kanë thonë se nuk ka kundërshtim mes fjalës edhe veprës këtu, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, siç e përmendëm hadithin, pra prej kur merr avdes derisa e kryen namazin. Pra jeni namaz. Edhe në atë kohë nuk lejohet gërsëtimi i gishtave. Kurse atë që e ka bërë për nga meri sallallahu alaihi wasallam është pas namazit. Edhe kështu që nuk ka kontradikt mes të dyjeve. Tjetër çështje është mbështetja në duar. Gjatë uljes në namaz, më mbështet në dur, ose me nejt ullur i mbështetur në duar. Kjo gjithashtu vërtetohet në hadithin që transmeton Abdullah ibn Omer radhiyallahu anhuma se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar që njeriu në namaz të ulet i mbështetur në duart e tij. Transmeton Abdurrazaku, edhe Sheikh al-Albani ka thënë se është sahih. Tjetër çështje që e ka përmend këtu autori rahimahullah ka thënë walam sulihiyatihi wa aqsu sha'rihi. Do më thënë prekja e mjekrës edhe lidhja e flokëve. Gjithashtu është prej çështjeve që janë me kruhën në namaz. Ka përmendet një hadith, do më thënë në këtë temë, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pa një njeri duke u falë, edhe në kam kur ka qenë ka prek mjekrën, do më thënë ka lujt me mjekrën e ti, edhe ka thënë le khasha qalbu hadha le khashat jawarihuhu, pra nëse e kishte pas zemrën të përulur namaz do të kishte pas edhe gjymtyrt të përulura. Mirë, po ky është hadith shumë i dobët, madje disa prej dietarëve kanë thënë se është me udhu. Prandaj nuk është për argument. Mirë po, në përgjithsi, si prekja mjekrës, si prekja teshave, ose lujtja në namaz me diçka, lëvizjet e panevojshme të gjitha janë me kru në namaz. Ajo që duhet, vetëm nëse ka lëvizje për nevoj. Dëmë thënë, nëse është diçka nevojeve, nëse është prekja mjekrës, ose kruajtja e ftyrës, ose e trupit, për nevoj, ajo nuk është ndaluar, por vetëm lëvizje të panevojshme, sikur loj, ajo është me kru, ose ndë njëherë mundjet tjetë edhe ma shumë se me kru. Kurse për lidhje në flokve, ka argument direkt, ajo që ka thonë, do thotë që transmeton Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, thotë, transmetohet nga Abdullah ibn Abbas se e ka pa një njerë duke u falë edhe i ka pas flokët e lidhura, dhe më thënë të mbledhura në majë të kokës edhe të lidhura me diçka që mos t'i binë të poshtë, edhe ka shku
Abdullah ibn Abbas ja ka zgjidh në namaz, duke qenë ai në namaz. Edhe atëherë pas namazit ai ka thonë i ka thonë Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu anhu, çka ke ti me kokën time? Atëherë i ka thonë Abdullah ibn Abbasi, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, do të thënë kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë إنما مثل هذا مثل الذي يصلي وهو مكتوم مكتوف do të thot shembulli i këtij pra atij që i lidh flokët namazës sikur ai që falet me duart e lidhura do të thon kur bie njëri në sejdë nëse i ka duart e lidhura nuk mundet me bëj sejdën të plot ose nuk bie në sejdë në formën e duhur edhe nuk bie duart në sejdë edhe ai që falet me flokët e lidhura, se përndryshe nëse janë flokët e ai që i ka flokët e gjata, edhe i ka të zgjidhura, kur bjerë në sejdë edhe flokët bin në sejdë, do të thonë për ulën. Nëse i lidh, atëherë flokët nuk bin në sejdë, sikur një njerëz që shkon në sejdë me duart e lidhura, do të thonë se duart nuk i bajnë sejdë. Edhe pashtu në hadith tjetër që e transmetën Abdullah ibn Abbasi, radhiyallahu anhuma, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum, do të thënë jam i urdhëruar të bëj sejdë në 7 pjesë ose në 7 eshtra, wala akuffa thawban wala sha'ra, edhe mos i lidhi teshat ose flokët. Ky është hadith muttafaqun alayhi. Kurse ai hadithi para prakë transmeton imam muslimi. Edhe si që thamë disa djetarë kanë thonë se urtësia e kësaj është se edhe flokët bëjnë sejshde. Edhe teshat bëjnë sejshde, po ashtu, nëse i ki teshat e gjona e kështu në ratë, kur të bishë në sejshde, normalisht edhe ato prekin tokë, apo për ullën. Shihet njëri u mej për ullur. E nëse i ka teshat e lidhura, ose flokët, është më ndryshe. Ka transmitu Ibn Ebi Shejbe, Musanefin e ti, me senet sahih, se Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, e ka pa një njeri kur ka hi, se Abdullah ibn Mesudi ka hi në gjami dhe e ka pa një njeri duke u falë me flokët e lidhura. Kur e ka përmundu a i namazin, i ka thonë Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, i dha sallet e fela taqis ose la taqus, sha'rak, fe inë në sha'rak e jesë gjudu me ak. Në më thënë, kur të hishtë namaz, mos i lidhë flokët, se edhe flokët bëjnë sejshde bashk me ty. Pastaj i ka thonë, gjithashtu i ka thonë, vele kebi kulli sha'ratin e gjrë, edhe për se cilin qime, dhe të kesh shpërblim. Kursa i ka thonë, nuk desha të mbahen me dhe, të më thonë me pluhur, edhe i ka thonë, Abdullah ibn Mesudi, radhiallahu anhu, se mu bëh flokët me pluhur, është më mirë për ty. Sepse ka shpërblim, të më thonë, edhe ramja e flokëve në sejdë ka shpërblim edhe dëshmonë e kështu me radhë. Do thotë, prandaj kjo është me kru, lidhja e flokëve edhe lidhja e robave, teshave. Gjithashtu që mos pranë namaz, të kenë mundësi edhe flokët edhe teshat të bëhin në sejdë. Edhe përvilja e krave, po? Nuk është hala këtu e përmendur, nuk është ma vëndështë. Pastaj ka thonë autori rahimahullah, in të thaëb, këva me mestëta, fe in ghalebehu, wada ajedehu fi femihi. Do thotë në qëfë se i hapet goja, sigur juve që për ju hapet këtu në ders, nëse i hapet njeri u të goja në namaz, atëher duhet mundu me mbyllë, du më thënë me majtë. Në qëfë se nuk mundet edhe hapet goja, atëherë duhet me mshel me dorë gojen. Edhe kjo në përgjithësi edhe në namaz edhe jashtë namazit kështu është. Dhe më thënë nuk lejohet me leju gojen, mu hapë sa ka mundësi, për mu mundu me mbyllë, sepse ajo është prej shejtanit. Ka thëmë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, et të tha u bumin e shejtan, pra hapja gojës kjo, tamam shqipë për i thëshin goksim kësaj. Kurse asaj që ka na i thojmë goksim, i thojmë gromësir, shqip. Nëse, do thëtë, goksimi është prej shejtanit. Edhe ka thënë, nëse dikush prej jush goksin, atëherë leta
mbaje, si më thënë, leta shtype, sa të ketë mundësi, transmeton muslimi. Po ashtu, ka thënë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, në qëfë se dikush, dikujt i hapet goja, dhe më thënë goksin, atëherë leta mbylle me dorë, ose leta vere dorën në gojën e ti, sepse shejtani hinë. Dhe më thënë, në rast hapjes gojës në këtë mënyrë, hinë shejtani. Gjithashtu e transmeton muslimi. Këto hadithe janë përgjithshme, nuk ka thonë për namaz. Pra, është për çdo herë kuptohet se edhe namaz është më parsore. Pastaj ka thonë autori rahimahullah, wa yukrahu taswiyatu turabi bila udhr, gjithashtu është mekruh rrafshimi i tokës. Këta e përmenëm më herë të prekja e guraleca. Pastaj ka përmend çështje tjera, e mjaftojmë me kaq. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.